kemi të rëshigur këto prej babës e babgjyshit që mbi 110 vjetë me forcat tona na jena të mbajt këtë traditën mundë më thonë komptare. Unë jam Naxhi Gjurgjala, me këtë zi mirem si prej fëmënis faktikisht. Normal, shkollën e kena pas regullisht, por gjartë pushimeve kena punu, kena ndihmu familjes faktikisht. Edhe ta në kohën kena qenë prezent në këtë zi. Na kemi të rëshigu këto prej babës e babgjyshit, që mbi 110 vjetë jena me këtë zeje. Zejen zakonisht si me babgjush, edhe sot familjarisht punojmë. Normal që kena nëj punëtor, por baza është familja. Ka qenë mare një burë më konë paplisë. Ndërsa në përkatunde edhe fëmijët kanë pas plisin në kokë, regullisht po flasim. Ndërsa në për qytete, në ato kohë, në atë kanë fillu me ek plisin, mu bo qytetarë, që është në thonë. Prej 70-ve, që është janisë, mas 70-ve, 75-ve që aty pari, fillon rramja e interesimit të plisit. Prej asaj kohë e fillon. Ashtu që regullisht që mbajnë plisin, shkoj këtu ju zvoglu. Vetëm ata madh vjetrit që kanë pas trashëgimi prej fëmënis, ata mbajshin regullisht plisin. Unë e sërbëve mas 90-ve filloj mera edhe ma tepër, një me një shpejtësi shumë matë madhe, ndërsa mas luftës, vitet e para, një 2 vjet, 3 vjet, kena pas në një rritje shqitjes plisit. Por mas andej me ndrimin e evros me markan, nduket se në atë kohë filloj një farë të i shku të poshtë, të i ek, njerëzit të i ek plisin prej kokës, edhe ata të regullë. Prej pavarësisë të Kosovës, prej asaj kove, është në rritje. Gjdo vjetë ka pak po në rritet. Ndërsa dirite pavarësia, ndoshta kishme zgjatë edhe një 2 vjetë, ndoshta edhe na kishme mbyllë punimin e plisit. Plisi, mas pari, na vjen prej qethneve të dhenve, na vjen leshi, po i pastrum na vjen. Prej asaj, na këtu e krymë mas andej si prej që është lesh, prej dhenve të ekun, na ato e përpunojmë edhe e bim në formën e plisit. Ashtu që prej kimes faktikisht e bëjmë dishka. E ato, kër në vjen leshi i parë, landa i parë, do më thënë, ato më fidhim, në e qelim ato në makinë, edhe një 3 herë kalon prej makinave, dirisa fillon përpunimin e plisit. Na kena investu shumë për me mbajt këtë traditën e plisit, por për krakjes kena pas prej kërkujt faktikisht. Ashtu qërë me forcat tona na jena të i mbajt këtë traditën mundë më thonë komptare.